Po çfarë të bëja? Po çfarë të bëja, më thua ti? Të njëja një të fort, një të mall, një pushtetar apo një politikan, e të mbërosha nga ai, ndërsa unë atë përturë të përqafonja, të varësha pas ti, dhe si ka ca vjerë si atë rungu që i lutet atë të talëpia, e kështu të lartësoja jo me fuqit e mija, i ortu një atjetër. Apo të beshi për në qdo horë, në qdo legen, për të më vërit bete, të shëndërosha nga storë pa turp, po me shprese në base po i kesh nga simpatia ndo një ministri i buza për marësit e mija. I ortu një atjetër, o të përullim, të të lëndishem, edhe për një kotheri bukë si bolla të zvarisem, e duke shkartë ndotën gjunje, lëkur, e nga përullja shpinat më kruse të bëmë morë, jorë të një tjeta, po të trivësht, të ndjeshin pipë, të shpreso se gjenë talente të manë po të të trevurit, e të të rënditësh nga kritikat që shkruan nga të rjevurit, jorë, mikë, të një tjeta, o më mjerë të ndërosh, të këndoshët qeshën, shi vetëmuar, po i lirë, të vështërosh sy petritë, pja thuash me dritë të tirë, festen, të ma vesh me sy, si ta ka anda, e por një po, apo por një jo të luftosh, apo të shka spenda. Dhe të punosh pa gajle për pasuri, për lavdi, morë, si kur dhe në antët njësin, të mbetësh njëri. Dhe të mos shkruash, dhe të mos thuash gjëse ndi që zemrës të totë. Por se diçka që vetës i thuash goj plot, po knagju miku im, se gjdo pema, po frutë që mblodhe nuk ti lansa dhe ka. Në kopshin të ndimbole, edhe në të ndërasi të të shë në qëmarit, mos kesh pëse thuesh po në sajet qesarit, po vetëm vetës të ndë të janjohësh për merit, edhe kështu duke i përbuzur të jetabimet parasite, ndonë se nuk do të rritesh vigan si plep me plet, nuk ka gjë, një afak sa të njitesh, po di që e ngritur vetë, si të më pani, që më ka zënë këveshë i marësish që duat i pejtë i gjithar miqë, po më vetëroni ju, po po ju që i zini këtë gjithë miqë, dhe u keshë një këtë gjithë veplët në urë, gjithë gazë me buzët rova-rova, si që kanë pullat pas. Nësa unë miqin hipokrite, duat të radhojë, dhe the me gazë në zemër, e ja një armik që shtojë. Po kërë shakonim, duat të neveritëm intrigantëve dhe mediokërve, edhe atëherën djekë zhimë, ose në bëzëmë. Ta t'ishtë vërtetë rëmikë, kur shikojtë të mësulmojnë ma ato pështrime të thikë, atëherë të besehirin e okonë djerin vërërë zelije, pështime dhe jarë nga goja këto karma fëllishtësie. E miqësia së murë që juve ju ka rëthuar, më përndjanë ma të kolarë ngrirë preruar t'italijsku tjafa të risi tjafë patë, sigurisht kështë të vjenë mirë, miqëve zotërisate, se balli pa dignitetet dhe karakter që ta pengoj, let-let nga gjdo anë mund të anoj, ndërsa mua që digniteti më shtytë kuptohet kja artë me thumë më shponë, që kryet ama gjithmon lartë, e një armik më shumë, është një gjembiri, që vërtet më nëzirë të lashe, po më shtonë edhe një stoli, sepse ju kujtohet si që ishin kjaforet një manin burrat spanyol, digniteti është një halkë, po edhe një aureol. No one's out here, and I was not far.